Përshëndetje dhe mirë se po takohemi edhe këtë të shtunë, miqtë të dashur të VIP Dado Show. Gjithmonë në kërkim të një dadoje që do të përkujdeset për fëmijët tanë. Kësaj radhe ndodhemi në Teatrin Shqiptar të Shkupit, sepse do të angazhojmë një nga aktoret që janë të angazhuara veçmë si aktore në këtë institucion, ajo është aktoria Sabina Memishi. Tani pranë meje kam Sabinën veçmë, por para se t'i jap fëmijët, janë tre vajza të bukura me cilët do të kalosh kohën sot. Unë dua të parashtroj disa pyetje të bëj një intervistë. Faleminderit që pranove të jesh Dado për sot, Sabin. Faleminderit edhe ty edhe ekipës që më përzgjodhët jam Dado. Përpara se të fillojmë intervistën, unë dua të pyes, a je e gatshme për të bërë nën? Dado për sot, po edhe nën, Sabin. Pyetja jam... që më shpesh që bëjnë shqiptarët, në njëra përzihen edhe kur do të bëhemi nën, kur do të bëhemi prindër. Po sa herë që fillon lidhje, lidhje serioze me njërë të pyesin, domethënë kur do bëhesh nën më njëherë. Po, jam e gatshme, mendoj që është një ndër dhuratat më të mira që Zoti na ka mundsuar neve femrave ta shijojmë. Edhe jam e gatshme. Tash, kur thot Zoti? Në me thot përveç se për sot për të bërë Dado je e gatshme edhe për të bërë nën, për të marrë këtë epitet, kaq dashur si që the edhe ti që është bëkim për femrat. Po, Sabin, se tash krejt pyetje do t'i bëj për fëmi, a? Sa fëmi dëshiron t'i kesh? Sa ke ndërruar t'i kesh? Në fakt, me Lisin çdo herë diskutojmë këto, edhe për emrat i kemi zgjedhur krejt. Me krejt gati, do t'gati. Qift, do më thonë, nuk kemi qef me ilon fëmijet tek. Ashtu po, nuk e ditë zotit ashtu. Qef nga 10 fëmijë, qef. Jo, shumë, se pasaj së bëja si punëtu. Deri në 4, ndështë, a? Po. Deri në 4. Sabin, të rego pa kur ke qenë më e vogël. Kur ke ndërruar që është, kur ke menduar që është koha ideale për të feju, për të martu, për të bënë nën? Se gjithë e kemi pas nga një periud, kemi thërë, unë moshë 20 vjeqare martu. Unë e ka mendu 25, 26, ka mendu se deri atëherë, gjithë që ka përfundu, dhe më thonë, me familje, me krejtë, ama jo. Sa ma vonë, ma që ma mirë, më cëj. Tregom të njësi po të jesim punët në teatr, marë parasysh se je angazhuar pran teatrit shqiptar, kombëtar në Shkup. Po tani jemi pak si në pushim, dhe risat presim të njësim projektit e reja. Kemi pas repertor, kemi shku në përsë festivalet të ndryshme, edhe ta shpresim, fillojmë shfaqet re, njësim dhe tyrat reja. Si të ka shkuar viti i kaluar, ke qenë, a vlerëson në fakt, se ti ke qenë mjaftë produktive edhe ke dhenë maksimumin, apo je pa kënaqur? Jo, jam shumë e kënaqur. Gjdo punë që kam marrë në teatr, jam e kënaqur, për shkak se kam dhenë maksimumin nga vetja. Edhe kur t'jep një shansë, në thënë, ëndra ime ka qenë punën këtë teatr, edhe pasi më plotësu ëndra me punë, dhe më thënë, jam e lumë të gjdo punë që e ari këto t'a bëj. Cili është roli që e ke bërë deri tani që e përshkruan më së miri Sabinën? Ndhe tash që e patëm tri motrat, Irinën, kam shumë veti të asaj, por edhe kam marrë nga ajo shumë. Të ledu me thënë roli me pasoja, themi me pasoja. Me pasoja, vërte, se cili lol, se cili rol më kalëm me pasoja, pasoja të mira. Përshkruaj pak Irinën, ta dim edhe ne se si është Sabina, kështë si pas teja. Irina ja del vetë në fund, dhe me thënë ka shumë sakrifica që bëm për vetën, për familjen, por në fund ja del vetë. Dhe me thënë fuqia e femrës arin të rinat pikë që gjdo problem, gjdo sfite të i kalon. A është edhe ky roli më i dashur, mund të themi, për ty, Sabin, që i ke bërë, ose vetëm të përshkruan ty, po ka ndo një rol tjetër që favorizohë shumë? Është shumë i dashur, përshkak se është rol që kërkon të shumë sakrificë në trup, në veprime, në emocione shumë, dhe më të nuk duhet të kemë stop emocionet, të së të ndaloj vetën. Pra të është syrë shumë i dashur. Po edhe kemi punu shumë me dashuri këtë shfaqe, se kemi qenë gjithë ekipi i teatrit, ansambël shumë i madhë, dhe kemi pas muzikë, koreografi edhe ka ndikur shumë mirë të këne si ansambël. Cili është roli të cilin ti asë njëherë nuk do doje ta luaje, për shembull, nuk e di këtë marim vrasësin, ose ku ta di ndo një roli që ti nuk do pranoje ndo njëherë ta luaje? Nuk e di. Ose në fakt ti do e pranoje si e profesionaliste, kështu profesioniste më falj, po gjithë se si do të bënd të ndieshe jo mirë? Në fakt, edhe rolit e këqia, dhe më thonë negative, që ndo njëherë nga bjen t'i luajmë, do të pasho është anën pëse ato mendojnë ashtu, pëse kanë të drejtë. Pra ndaj nuk e di, nuk e ka mendu një rol. Ndë njërë pastaj hynë në rolin e vrasës, si të e bëjë vrasës. Se kam matë natyrë, po ndë njërë du të ndryshosh. Për shembu, e kisha shfaqen në të tof, ku duesh të ti presë flok të shkurta, ta mam si djallë, edhe nuk hezitova asë një moment, ta shdo e bëjë këtë rol, edhe do arri shumë mirë të bëjë. E ke bërë, e ke bërë. Edhe nuk, se di, nuk kam ndë një rol të kështu. Nuk e, dhe më të gjitha do të gjitha nëse shoftë arsyshme, që mos e kalë limitin ti.
edhe në skena nuk e ndonjë limit, do me thonë edhe në role, si Sabin do pranojsh gjithçka që duhet të bëjë që duhet, po, me arsye. Që është e arsyeshme dhe që është e hishme për publikun, jo diçka që teprohet. S'kam qejf të teprohet. Sa shpesh shkon ti shohësh edhe shfaqjet që luajnë shokët, shoqet e tua në fakt kolegët e tu? Po, shkoj shpesh, bile shkojmë Kumanov, Ndetov, Gostivar. E përkrajmë shumë njëri tjetrin, që kemi qenë një gjeneratë shumë që kemi kënë të lidur njëri tjetrin shumë, edhe këta nga ka bashku qëndrimi, se nga ka klasën e aktrimit e regjis nga ka bë bashkë, edhe kemi punu shumë bashkë, edhe ajo nga ka mbetë si, prej në fakultet nga ka mbetë si lidhje këshu e afërt. Atëherë më thuaj pak me kë i bën ato thashëthemet, në fakt komentet, mos t'i themi thashëthemet se si janë, komentet, pastaj kritikat, mbi shfaqjet që shikon, më shumë ti, më shpesh ti, me kë i bën? A, me kolektive. Me kolektive, po konkretisht me vetë një. Me Rahimin, mentorin, Abedinin, me ato knaqim. E me ato i përfoni pas të gjitha rolet, e të regojnë një eksperta. Gabimet, për shemë më mbramë që kemi bo, aty kemi qesh shumë. Gabimet, mas shfaqi kur dole, me i diskutojshim, po. I diskutojshim me kolegët edhe qeshëm, më thënë është normale. A thë shethe me për të keqë, jo. Pastaj. Se nuk nga ka hije, dhe më thënë, ne paraqisim një model aktorët, edhe të flasim keqë për tjerët, nuk nga ka hije. Për kritika, po, dhe më thënë, kritikon aktorin ose kolegun për të mirë, po. A i kritikon edhe ndërsy kështu kolegët, a u thua se ju aktorët një një pak si mendje më dhej, pak jeni pak. Më pare që farë personie. A ungell hatëri nëse uajep këto komente, këto kritika në fakt edhe parasyp? Më varet se kushti e këto kritika, po edhe më varet se preja se kritika mund të nëzirës dishkat mirë pre vetës. Unë gjithmonë, kur më ka kërku dikush kritik, ja kam thonë, ato sinqerisht. Kur ta kërkom, po, kur ta kërkom? Kur ta kërkom, e kemi probleme me i dëgju kritikat. Po, s'ke nevoj, pse ta shqetësosh tjetërin kotë? Nësa e me ndonë se është mirë, të vazhdoj. Kryesoria është publiku të sheh. Ti si përballon kritikat, komentet? Unë jam tip shumë perfekcioniste, edhe kam, kur vind puna të puna, nuk ndaloj, nuk kam stop. Edhe gjithë jam e hapur edhe për kritika, edhe për komente pozitive, po ma mirë vjen kur m'javin kritika, se ajo më bënd të punoj ma shumë. Kritika më e bukur, më e mirë që e ke dëgjuar edhe që e mbanë si vatë në vesh? Ka qenë një kohë kur kisha probleme me të folurit, se më dilte theksi të tovës. Edhe kisha shumë problem në skenë, nuk kisha qef me mdallë. Kam qef, gjua standarde është në teatrë edhe duhet respektohet. Edhe aty e kisha, po kam punu shumë. Kalëshove nëjnë tajmaj? Jo, prej atër jo, kam punu shumë. Kam fjallën prej studente, se kisha profesorin në feta bazin edhe ajë non stop më rinë të afer që të mos gaboj. Edhe më ndoj që ajo kritika ma e mirë që mund të marë, që më ka shërby. Sa me ndonë Sabina se do të rritet si aktore këtë vit, a ke ndo një fokus të veçance që ka do të arrishen të luash në ndonjë shfaqje ose në ndonjë film, ndonjë dokumentar? Cilat janë planet të tua në fakt për këtë vit, profesionale? Shfaqje që do bëhen këtë vit në teatr janë shumë me përmasat më dhadë, më thëmë do vinë regjistor shumë të mdhej, edhe kam qef aty të luet marë pjesë, po nuk i dihet të ne, asë njerë, unë kam qef për shemë të luin filma, seriale, po sa do bëhen të ne, nuk dihet. Si po të shkon në prallat populore? Mirë, është eksperiencë ndryshe për shkak të folurit. Sa të pëlqen terreni? Më shumë të pëlqen terreni ose skena këtu në teatr e mbyllur? Unë fascinohem me historitë më para që kanë qenë, me tjetuarit, me mënyrën se si janë trajtu femrat ose se si e kanë qu jetën ata më para. Edhe për atë arsye i pranoj, por kur ka mesazh epizodi edhe kur jep diçka të fuqishme, me gjithë kënaqësi i pranoj. Do t'ua imponosh njëve të që të bëhen aktor? Jo, nuk imponoj. Artista dojë mos dojë jenë diqka. Po qka nuk e di, kam qef meren me muzikë. Mirë Sabina? Se më knaqin ato që i kam shpi me muzikë edhe. Në me thonë, do t'i qosh ka muzika? Ka babi. Po pse jo në teatr? Edhe në teatr, se nuk i di e të shojmë. Ato qift, njëri aty se qift ishin. Se ne mendojmë që teatri është shumë letë. Mendoj profesion një aktrimit është i letë, po shumë i ratë. A të kritikojnë të thonë, nuk e dim vlerë. Ju aktorët shumë letë, por nuk e dim qëfar hekim në këtu. Cila është faqja më e mirë që e ke parë që nuk e luajtur ti aty? S'ke qenë pjesë, do me thënë, si aktore. Ha, a qarë pëjtje, më pëlqejti. Kam pa një shfaqje, nuk e kam pa live, drejt për drejt, po ishte një shfaqje e Gjermane, Thomas Ostermajer, është Ricardi III. Aty do kisha dashtur të luj, se edhe gjuhën Gjermane e di, po aty do kisha dashtur.
shpresoj që nuk po përgatitesh ti kësh jashtë, e di se e dëgjuar gjermane ke punuar edhe si mbështetëse. Krejt familjen e kam jashtë, edhe kur shkoj tani me i vizitu ose me marr diçka prej në shtëpi, çdo herë çaj. Më thon prej të keqit se askush nuk është, edhe atë nuk e duaj. Edhe je pak patriote, edhe jam pak. Po, më shijon vendi. Mirë, do të thotë ti vetëm i përgatit kuadrat për ti jashtë. U jep si gjermanisht. Mirë, po regjisori më i mirë me cilin ke punuar? Kam punu me shumë regjisor të mirë. E dim, po cilin më i miri. Po, mendoj që ai që më jema shumë edhe që më ka nxjerr nga vetja, prej në fakultet edhe sa projekte kemi pasur bashkë, është Qendri Briani. Që nuk do kem fund për t'i falemndëruar atij. E u ngel hatër tani regjisorëve të tjerë. Nuk besoj se atyre kam dhënë hakun me punën time, kështu që edhe me Kushtrin Bekteshin kam punu, që ka qenë hera e parë, kemi pas një proces shumë të mirë. Do të thonë këta dy i kam, por qëndrimin e një ma gjatë dhe kam punu ma shumë. Një shfaqje e mirë më shumë varet nga aktorët ose nga regjisori. Bashk, çdo gjë është bashk. Aktori pa regjisorin s'mund bëj, por edhe regjisori pa aktorit s'mund bëj. Çka e bën një aktor të jetë jo i mirë, mos themi i keq? Jo i mirë. A ka në teatrin e Shkupit aktor jo të mirë? Çfarë qeshme kam bërë. Ka aktor që nuk dedikohen punës. Do thonë është punë që duhet që janë për taca, po kanë do me thënë brum për të qenë më të mirë. Normal që se cilja që a punësu këtu të ne ka pas potencial, mirë po me vite ndoshta ashtera jo dëshira për të punu. Ajo që e bën një aktor të mirë është inteligjenca, talenti që e bëzoti, mirë po puna, nëse nuk e ke punë, nëse nuk je konstant në teatr me projekte, rëzohesht, bje kondicioni. Më shumë rolet që kanë bënë me psikologji apo më shumë me lëvizje, me veprime? Cila të pëlqejnë më shumë? Të dyjat i kam provu, edhe të dyjat më pëlqejnë. Po unë jam më shumë të këto me që të nxjerrin më shumë nga vetja. Kur janë kombinim të dyjat, perfekt. Skena më e vështirë që e ke pas për ta bërë? Çka është më e vështirë për ty? Ndonjë rrëzim ose ndonjë të qarë ose ndonjë të qeshur? Te ushtria ujtë masit kam pas shumë vështirësi, se duhesht të dopsohem. U dopsova në fakt prej ushtrimeve. Edhe kështu të, do me thënë edhe të bëjnë të dopsohesh, përveç të sloke që i ke prej? Po, u dopsova se shumë prova intenzive dhe ushtrime kishim shumë, edhe duhesht të hypja mbi, ishin do bure të larta, që duhesht të hypi, të rëzohem, shumë detyra fizike kisha. Ajo ishte më e rëndë, atëherë, po tash të di, nuk kam pas diçka që... Po më që sharake në një skin që ke thënë, inshallah nuk ja plasi të qeshurit, se më qeshe shumë me këtë skin. Në fakt, kemi pas një skin, kemi qenë në festivalin Bursa me Rahimin, e kemi pas shfaqen Epsh dhe Lakmi, edhe aty bënja një gafë, se shfaqa ndodhi ditën, do më thonë, nuk bëhe shfaqa ditën, po për shkak të kushteve të Covidit, o dash talu në ditën. Edhe aty e kishtim një skenë me Rahimin ku duesh të të flasim me përshpërima. Edhe unë janë gatrova tekstin komplet. Edhe aty se dritë publikun e shifshim, janë njësëm me qeshtë të dy. A pas asaj kishim një skenë ku duesh të qajmë të dy. Edhe e qajmë ja u bërë këtë të qeshtë. E kuptoj publiku se ishin... Pa ata ishin turkë. Ato i shifshin ato titra. Nuk më kuptoj. E kanë marrë vesh të keni nga të kontrakte, së shfaqen. Sufler s'kishte, besoj, po dhe kishte sufler ju nga qeshura i keni patur. Pa, shumë keq. Mirë, atëherë edhe, opa, erdhën edhe fëmijët, mi jam tonë intervista, hajde një vajza këtu, që të thash, i kemi tre, mami Sabina, për sot, tash, si kemi radhit kështo, hajde mëse i radhita, të regom pak, qëfar roli do i kishe dhonë vajzave, njerë prezentoni, imrin, si ke? Alea Isini. Alea. Alea Ismaili. Alea Ismaili. Adasha. Alea, Ariana. Ariana. Sabin. Alea, dy Alea i ke dhe Ariana në këtu. Qëfar role do t'i japsh? Disney Princesses, apo? Princesha Disney. Të treja, da? Cila dhe kishe da është t'i? Unë Elsa. Elsa. Ti? Anna. Bërbardha. Mirë, unë po ju lutë tani me tetën Sabina. Ju e dini se është aktore, apo? Nuk e di a do t'ju mësoj diçka për aktrim, a do t'shkoni diçka me lujt, po gjithsesi ditën sot do t'a kaloni me dadën Sabina. A jeni të lumtura? Po. A keni qef me u bo aktore, si ju pyta? Po. Që të rria ta? E po në regu, hajde, unë e po ike, ju vazhdoni. Tung, hajdeni. Hajdeni, shkojmë të teatër, mbrenda. Ma jetë dorën. Hajde, Ariana.
Hajde, jeni këtu para. Vazhdojmë tek shkallët, nal. Këtu janë garderobat. Kjo është garderoba e parë. Këtu, ne aktorët i vendosim teshat tona private. Më dhënë unë tash këtë palton, do e lë këtu. E kështu. Më dhënë se cila aktore e ka të veten. E këto, edhe këto. Ja si duken. Edhe ndonjëherë i shkrym edhe emrat tona, se cila, kur kemi shumë femra në shfaqje. Tërë të kjo ana këndej, vishemi, këtë kemi banjon, të është kemi tush, edhe a këty e kemi tualetin, atë tjetër. Hajde një këndej. Kjo, të kjo ana këndej, ne vishemi. Ky është kostumi që e kam luajtur mbrëmë një shfaqje. Është 13 vjeç e vajzë edhe shkon në shkollë. Ju sa vjeç i keni? 9. Okej. Kjo i ka 13 vjeç. Kjo është uniforma e shkollës. Edhe kjo ka emrin Zafirescu. Është romune. Okej? Okay? Cila da veshë këta? Cila dhe provoje? Hajde provoje të shosim vjeç. Shiko kamera. Ha, sa bukur. Dhe më thënë, kanë fustan. Kjo është uniforma e shkollës, që duhet krejt, ups, që duhet krejt i veshin. Edhe kanë nga një kurdele, dhe më thënë, që e vendosin të këmisha. Edhe, kjo është çanta e Zafirescut. Këto e merë çdo herë me vete. Mirë pa jo që se din, mësusi, se kjo e ka një buskuq. E ka marë buskuqin fshehur. Se mësuset nuk lejojnë të vendosish buskuq në shkolla, po? Po. Edhe këto nuk e lejojnë, mirë po kjo, fshehurazi e merë këto. Edhe këto e ka librin në shkollës. Këto i ka këpucët, edhe vendos një palë që rap të gjata, të barda. Në dhe kjo është uniforma e Zafirescut. E një pëlqen? Po, shumë. Shumë. Tani të shkojmë të grimi, dhe më thonë ku i bëj flokët edhe ku e bëj grimin pak për shfaqje. Ok? Hajde. Kjo është dhoma e grimit. E di se ne vajzave na pëlqen grimi shumë. Edhe ne këtu, se cili aktor ullet, më varet prej radhës, unë të kjo shfaqja i kam një dy bishtalecat gjatë, edhe vendosi pak make-up, jo shumë. Dhe më vetëm faqet i skuqi, me pink, edhe ajo është. Juve qka ju pëlqen më shumë? Ti keni flokët për një shfaqje. Si ju pëlqen? Dredha. Dredha, të gjata? Ti, si të pëlqen? Kaçurela. Dreta dhe dreta. Pa, ti shumë bukur i pasket. Falë, a bani pyetje më të drejtë? Po, pa tjetër. Kush e u bën juve grimin? Grimin na e bën kemi dy make-up artist, që janë punësum në teatr, edhe ato merren me grimin, me rregullimin e flokëve. Do thënë varet çfarë kërkon regjisori. Keni pyetje? Po. Hajde. Kush ju regulon juve, ju kur e bëni grimin? Po, ato në e kërkon regjisori, më varet qëfar kërkon, dhe me thonë, nëse unë jam një 13 vjeqe, duhet pak mush miku, jo shumë. Më varet, qëka kërkon regjisori dhe kostumografi, ato e bërë. Kush ke bënë ndo në herë vetëm grimin? Po, e kam bënë disa herë. Vetëm me një shfaqje nuk e bëj vetë, se aty duhet shumë make-up edhe shumë dhiza që i keni qef, edhe ato nuk di me i bon, po të tjera shfaqje e bëj vetë, se kam qef, i kam qef make-upin. Njëve, keni qef? Po.
E tash, pasi regulohemi, i bëjmë flokët, grimin, shkojmë edhe jemi vesh, edhe shkojmë te skena. Skena ku pregatitemi për shfaqje. Mirë? Hajde, shkojmë. Kjo është skena e vogël. Kjo është skenografia e shfaqjes mbrëmë, që ka e kemi lujt, ylli pa emër. Tash, ndodhemi tek shtëpia e mësuesit. Mirë, po para kësaj kemi qenë te stacioni i Hekurudhës. Stacioni i trenit. E tash e shifni ajo shtëpia e vogël? E kujt është? E kujt mendoni se është? Hm? Shive, këtu para ka një vri. E tre? Jo. E një miushi. E mësusi ka një miush të vogël. Ok, kur vim ne këtu në skenë, skena është gati. Do të thonë skenografia është gati. E çka bëjmë ne si aktor? Ne përgatitemi. Sonde kemi mysafir se lart bëjnë prova ansambli i valeve këngëve shqipe. Prandaj do kemi pak muzikë. Atëherë, ne marrim, do të thonë bëjmë ushtrimet e trupit. Tash mundem ti bëj se jam me farmerka, po bëjmë ushtrimet e zërit. E nisim, a do e bëni edhe ju me mua? Ok, para i bëjmë zanoret. Bëjmë a. Hajdi. Bravo. Pastaj bëjmë e deri në fund, deri sa na mban fryma. E. Bravo. Pastaj kemi y. Do të thonë që e shqiptojmë tamam y. Edhe buzët i bëjmë y. Po. Pastaj kemi i, që pastaj buzët i bëjmë pak më kështu si ngjeshme. I. E kemi ë, që aty trupi i lirohet, do të thonë ë, shkojmë edhe me trup. Hajdemi ë. Bravo. Neve na ka mësuar që të marrim frymë me diafragmë, jo me mushkëri. Se ashtu e mban më shumë frymën. A mund ta provojmë? E, do të thonë, e shtym barkun, marrim frymë. Edhe e shtym barkun. E nxjerrim. Bravo, po ju të bojnë aktore shumë të mira. Po, okej. Okay. Atëherë unë kur e kam skenën te kjo shfaqja, nisem vi prej aty, edhe nisi nga dale, mos më shoj askush. Dhe prej aty, dal aty për para dhe e pres të vje treni, se kjo i ka qef shumë trenat. Edhe prej aty më shefet tek publiku, që mos e shoj askush. Dhe pastaj kur vjen ajo mësuesja e qërto, se ka ik prej ore, se nuk bën tikësh prej klase, apo? Bravo. Atëherë, ne këtu e bëjmë nxemjet, e japim shfaqjen, dhe në publiku mbushet. Edhe ne pas shfaqjes shkojmë te fuajeja, ku i takojmë njerëzit, familjarët, shokët që vinë na shohin shfaqjen. A shkojmë atje ta shohim? Hajde. Hajde ne këtu po da. Kjo është fuajeja. Këtu është hymja e teatrit, do më thënë kur vinë publiku me u taku, ose me hypë për shfaqje. Edhe këtu i kemi dy anët, do më thënë të ajo ana andej, edhe të ana e këndej, do më thënë djath dhe majtas. Ok? Aty kemi një kostum. E shikni? Ai kostum është luajtur shumë vjet më parë nga një aktore. Edhe këto kostume i ndjerim kështu që publiku t'i sheh. Këtu, dhe më thënë pas shfaqeve, ne mblidhemi me familjarët, me publikun, edhe ato na përshëndesin, na japin lule, kemi koktele, dhe më thënë që shërbehen, ndë njëherë kemi edhe muzik, DJ, edhe knaqemi shumë. A keni ndonjë pytje? Po, a ke emocione para publikut? Kurit takoj pastaj, pas shfaqes? Po, kam shumë emocione se nuk e di se si e kanë prit, a u ka pëlqejt, a janë mërzit, po shumë mirë kur i takon familjarët, edhe njerëzit që nuk i nje. Ju dyja, keni në një pytje? A jep intervist pas shfaqes? Po, kemi shumë gazetarë që vinë në përcjellin shfaqet edhe interesohen për punën tonë, edhe është shumë mirë kur
kur të pyesin, kur të tregon emocionet dhe si, si ke kalu gjatë procesit shfaqjes. Super. Pa, faleminderit. A ke dëshirë që të takosh pas shfaqjes? Po, njerëzit, familjen, të dashurin, krejt i kam qef me i taku. Se është emocion shumë i veçantë. Shpresoj edhe ju kur të rriteni edhe të bëheni aktore, kur të takoni familjarët, shoqet, shokët, të ndjeni kështu si ju. Atëherë ju pëlqen kjo hapësira këtu? Po. Shumë e madhe, apo? Kur do mbajmë shfaqje do vini ti shihni, okay? Atje lart, te kati i dytë janë edhe kostume të tjera, do thon të aktorëve të tjerë që kanë luajtur. Të shkojmë ti shohim? Po. Hajdini. Këtu e shikni, shkruan biletaria. Këtu blehen biletat për shfaqje. Okay? Po. Hajde. Këto janë kostumet e disa shfaqeve. Kjo është e shfaqes Macbethi, Magjistricave. E ka luajtur aktoria Amernis, edhe bie i shkruan emri aty, Amernis. Ai kostumi tjetër është një aktori shumë të madh, i cili tashmë është i ndjer, Sefedin Nureddinit, edhe këto shfaqen këtu që publiku i rëndom t'i sheh. Në i ka pëlqyer shumë kjo atmosferë këtu? Po, shumë. A dini si e kanë quajtur këtë ndërtesë ku jemi në teatrin? Jo. Ajo arkitektja që e ka bërë teatrin, e ka quajtur perla e bardh e qarshis. Kjo ta më mërë si një perlë në qarshi. A ju pëlqejti shumë teatri? Sa. A keni qef më bo aktore? Pa. Edhe më punësu këtu dhe unë. Ku jam unë këtu edhe lujna bashkë. Dhe jemi kolege. Ha? Atëherë, unë këtu i pas kam tre aktore që kur të rritëm dhe i kemi në teatrin tonë. Ne pas si kryim shfaqet, ne shkojmë të një dhomë ku pushojmë në aktorët. Edhe në erdhë. Përshëndetje. Përshëndetje. Po kënaqe, një po e shënë se po e shiur në vëmindje, po të gjojnë vajza. U kënaqe. U kënaqe, vërtet. Shumë shumë mirë, shumë mirë. Sa vinë ti? Unë u kënaqe, për zotin. Ta më se një pas tri vajza. Do me thonë ta shiki tek edhe një djallë tu. Po, edhe një djallë edhe jam në regu. E shiove ditën e sotme? Shumë e shiova. Të përqiu me vajzat. Dukët se më shumë ishte edukative sot në teatr kjo atit. Po të zbavitë se beso, janë një zbavita. A ju kalotet ja Sabina me informacione? Ja. Ju pëlqyen? Po, shumë. Po teatri si ju pëlqen? Shumë. Shumë. Sabina, faleminderit shumë që ishe sot në rolin e Dados bashkë me ne. Faleminderit që ndove kohë. Faleminderit edhe juve, faleminderit vajza. Edhe jam e lumtur se e thash më parë që do kemi edhe tre aktore të reja këtu te ne. Ai paske bindur tash. I binda. Mjafton ta shohin objektin edhe të kënaqen. Edhe në fillim disi thanë se duan që të bëhen aktore, po tashmë e paskën vendosur. Tash e vulosën, po. Faleminderit edhe një herë Sabin, i falenderoj shumë edhe shikuesit tan. Unë shpresoj dhe jam i bindur në fakt që e kanë shijuar shumë këtë shëtitje nëpër teatrin e Shkupit. Ju qëndroni me ne me programin e televizionit të Maqedonisë dhe mos harroni të vizitoni teatrin.